Vlera e tretë që kisha dasht me diskutu me ju, që mendoj se është jashtëzakonisht e rëndësishme, është një komunikim i shkëlqyeshëm ndërfamiljar, për cilin kemi shumë nevojë sot. Veçanërisht me gjitha këto rrjete sociale, me gjithë të teknologji informative. Ndonjëherë ndoshta komunikojmë me telefonat tonë më shumë se sa me njëri tjetrin. Komunikim që, do më thonë, do të na duhej patjetër në këtë kohë, veçanërisht me fëmijët tanë, për çfarë do teme qoftë. Mos të harrojmë një gjë. Edukimi, veçanërisht ai fetar, nuk bëhet me urdhra, nuk bëhet vetëm me urdhra, nuk bëhet me diktat, nuk bëhet me një farë lloj epërsie, nuk bëhet me një farë lloj ideje që unë e ushtroj autoritetin mbi ty. Edukimi më i mirë është modeli, të ofrojmë modelin, të ofrojmë dashurinë, komunikimin, respektin, dialogun, bisedimin dhe gjitha këto të kulmojnë pastaj me bindje të lirë, me një bindje të thellë, e cila ka ardhur si rezultat i lirisë. Shihni tani. Hazreti Ibrahimi sheh ëndër që ëndra në principin e profetëve është shpallje, duhet me bo të birin e tij kurban. E, ai tash e thirr të birin e tij edhe i thot, unë kam pa andër kështu, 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 çka po mendon ti? Shtrohet pyetja, pse duhet me pyet çka po mendon ti, kur ky është urdhër i Zotit? Sepse ai, si me thonë, don me testu bindjen e Ismailit dhe don me provu që ky proces të bëhet edhe me bindjen e tij, në mënyrë që ai ta merr shpërblimin. Nëse bëhet me presion, nëse bëhet me dhunë, i bie që do të hup kuptimi i shpërblimit. Do më thonë, ai dëshiron që edhe i biri i tij me bo me bindje, me bo me vullnet lirë, sepse kësisoj, do më thonë, do të realizohet shpërblimi. Feja, çdo gjë që lidhet me fenë, çdo gjë që ne ja e bëjmë në raport me Zotin e Madhërishëm, vjen vetëm si rezultat i bindjes së lirë. Përndryshe e hup kuptimin totalisht. Do më thonë, dëshiron me kthy çështjen tek vullneti i tij, në mënyrë që ai ta bëjë me vullnet të lirë dhe me bindje se duhet bërë një gjë e tillë.